Nxënësit e shkollës Nazim Gafuri të Prishtinës, ASKTTH nuk filluan procesin e mësimit tërditor. Mos përfundimi i punimeve në hapësirat e kuzhinës është bërë shkas sipas nënkryetares së Prishtinës Jehona Lushaku për mos nisjen e mësimit gjithditor në këtë shkollë. Sipas saj gjithçka do të jetë gati për javën e ardhshme. Ishte një atmosferë me të vërtet fantastike, të gjithë nxënësit ashtu të entuziazmuar, edhe shpresoj tash shpejt që vazhdojmë, po them, edhe në gjithë territorin e Prishtinës. Planifikimet vetëm se i kemi bërë, po normal që na vijnë investime tjera për shkolla të reja. Mësimin digital, kurikulin digital e kemi tash të gatshme, po ashtu edhe jemi zotu që çdo klasë të ketë edhe panelat smart. Mësimi tërditor zhvillohet vetëm për nxënësit e nivelit fillor. Shkolla e Gjelbër dhe shkolla Qamil Batali kanë filluar me këtë proces në fillim të shtatorit, e të hënën filluan edhe shkollat Faik Honica dhe Gjemail Mustafa. Në ditën e parë të zhvillimit të mësimit tërditor, këtyre dy shkollave për vizit u shkoi kryetari i Prishtinës për Parem Rama. Pas vizitës ai tha se komuna që u theq ka bërë transformim në sistemin arsimor. Kanë qenë të planifikuara që të fillojnë tri, ka një shtrimi i plakës, ka pasur nevojë që të tjerët pak më shumë, ka pas një lloj lagështie për shkak të rreshurave, po i kemi jep kohë, e kemi bërë bashkarisht vendimin me prindrit e shkollës Nazim Gafuri, kështu që nuk ka asnjë problem, sot një javë fillon edhe shkolla Nazim Gafuri. Sipas raportit të Institutit GAP që monitoron përmbushjen e premtimeve të kryetarëve, komuna e Prishtinës ka realizuar 5 nga 23 premtime në sektorin e arsimit.